Grupet më nuk kemi paraqitje. Armend Zemaj. Faleminderit. Në kryetar, kolegë deputet, çështja e televizionit Kosovës nuk është sot diçka e rreqe, po bisedohet dhe po ndëgjojmë këtu edhe në prezantimet qofshin nga grupet parlamentare, qofshin nga deputet, edhe nuancat e të folurit, por edhe atë çka shpesh herë është thënë është ndëgjuar për qëllime ndryshme, duke filluar nga ato subjektive edhe deri te ato parimore që angazhohemi që të kemi institucione publike të pavarura dhe në harmoni me ligjin. Një komision hetimor, i cili është i rregulluar me ligj për hetimin parlamentar, është drejt e deputetëve që të kërkohet, por mbi diçka që dyshohet që ndodh në një institucion publik apo shtetëror, që është më shumë kompetencë e qeverisë. Nëse lexohet me vëmendje ligji për komisionin hetimet parlamentare, aty kuptohet edhe esenca se çka dëshirojmë të hetojmë. Të hetojmë diçka që nuk e dim, çka ka ndodhur ose çka do të dalë në sipërfaqe. Edhe nga prezantimi edhe në që është bërë këtu në kërkesën e grupit të deputetëve për komisionin hetimor, ka të bëjë me punën e kuvendit dhe përgjithësinë e kuvendit që ka karshi këti institucioni i themeluar nga kuvendi i Republikës Kosovës. Dhe tash më lejoni të theksoj vetëm 2-3 veprime që është dorë dhe 2-3 përgjithësi që janë e këti kuvendi karshi një institucioni publik i themeluar dhe i mbikëqyer nga komisionet parlamentare. Ne kemi Komisionin Funksional për Administratë Publike, Qeverisë Lokale dhe Media, Komisionin për Buxhet dhe Financa dhe Komisionin për Mbikëqyrje të Financave Publike, që të trija këto komisione e bojnë një punë të përbashkëta, quaj qoftë ajo funksionale, qoftë kjo në hetimin buxhetor, qoftë ajo në ndarjen buxhetore dhe kontrollin e pasqyra financiare nga buxheti që ndahet për këtë institucion publik. Dhe tash, nëse i apostrofohemi edhe të gjeturave, dhe këtu po thuhet që ka të gjetura, cili ka qenë veprimi i deri tanishëm i këtyn e komisionit, por edhe i kuvendit në tërsi. Të gjeturat nuk kanë rrugë tjetër përpos prokurinë dhe gjykatat. Dhe me një fjalë, po du me thonë që institucioni i kuvendit realisht duhet me ndoj se cila është qashtja dhe zgjidha ma e mirë për një medium publik si që është Radio Televizioni Kosovës. Fatmirësisht, shumicës prej neve që mund të jemi edhe pjesë e diskutimeve, po edhe debateve, nuk kemi interesa personale ndaj karshi këtij institucioni publik. Dikush mund të ketë edhe interesa personale, qofshin ato të punësimit, qofshin të biznesit, qoftë të ndikimit politik, qoftë dhënies së lajmit të parë, dytë dhe tretë, po disa prej neve jemi pak më të shkarkuar nga këto të trija që i thash, dhe nuk e kam personalisht dhe mendoj edhe me shumë kolegë deputet që kem bisedu, nuk e kem një problematikë të tillë. Problemi është që cila është zgjidhja që kuvendi i Kosovës dëshiron ta bëjë karshi këtij institucioni publik. Së nëse thujmë se sot është të PDK-s, PDK-iste, o po të quhet LDK-iste, nesër mas nesër më së bëzot me qenë marxiste leniniste, cila është zgjidhja që një medium publik t'ja fusim në një rrugtim të tillë. Ne duhet të kërkojmë përgjithësi nga ata që i ka emëruar kuvendi i Kosovës. Ky kuvend me propozim të subjekteve politike dhe me përkrahje nga shumica e grupeve politike të antarëve që sot janë të bordit, do më thonë asnjëherë nuk është kërku përgjithësi në këtë kuvend. E dyta, si mas ligjit edhe si themelus, qofshin të përbërimit financimit, qofsh për kërkesin e përgjithësis, ky bërë direkt e kes e zgjellat menajment që sot e kare të keja. Dhe unë mendoj që këto nuk janë hargju, kuvendi nuk i ka hargju këto përgjithësi për me mri deri të një komision hetimor parlamentar. Se nëse ekzistojnë të gjetra, nëse ekzistojnë veprimet, qofshin ato të mira, qofshin ato të këqia, ato duhet thuhen këto, t'japin rekomandime dhe të kërkohet përgjithësi nga ta individ apo qoftë dhe strukturë organizative. Për ndryshe, tendenca
për me mbi zotru, mbi një medium publik, nuk I bën derë kuvendit Kosovës, por nuk I bën derë as subjekte politike. Mbi të gjitha, ajo nënkuptohet edhe në të qytetarë të vendit, për një totalitarizëm, apo për një ngulfatit të fjales e lirë në këtë institucion. E jona është që të japim për krahje komisioneve parlamentare, të kërkojmë përgjësi, njërën zinxhirore, edhe të kërkesat të raportimit, se të thuhet sëtë që një medium publik, ose një organizatë bugjetore nuk raportën, dhe kuvendi është I pa fuqishëm, karshia të raportimi, atëherë cila është përgjësia e këti organi më të lartë legislativ. Dhe kjo është ajo që neve duhet të ashtjerojmë këtë temë debatit për me mërije të një komision hetimor edhe në kërkesen e cila është duhet kërkoj logarin nga menajmenti RTK-s. Komisioni hetimor kërkon nga ta që I përgjigjet menajmenti RTK-s. Ajo është bordi, bordi I përgjigjet kuvendit. Dhe une po shpresoj që këto duhet analizohen njërë të mirë, pavarësisht e thash asaj që qëllimi për me zgjidhë se kjo është bërë tema aktuale, ne gjithë për I dim problematikat, qofshin ato të punësimit, qofshin ato të interferimeve të jashme, qofshin telefonata të politikanve, qofshin dërhyrjet kush me dali pari, kush me dali dytja I treti, për une po mendoj që nuk është zgjidhja kjo. Kjo nuk është zgjidhja. Zgjidhja është për me krijue një medium publik të pavarën, me krijue burimet e financimit pavara, mos mund varë as nga kuvendi, as nga qeveria. Dhe tek atëherë, ne mundemi me mërije të ajo që ka po dëshirojmë. Nëse janë të gjetërat faktike, ju lutem të adresohen në adresën ku është prokuroria dhe ku është gjukata. Nëse ka funksionim të sistemit drejtsis në vend. Për ndryshe, edhe në tardhmen, do të ketë tentime të tila, të kërkesës përgjësis edhe në njërë individuale, edhe në mënyrë të grupeve të caktura. Unë po shpresoj që nuk do të ishte e dëmshme që nëse neve do të kërkonim komision hetimor parlamentar për një çështje që ne dyshojmë që po ndodh, po këtu po kërkohet që komision hetimor për diçka që po e shohim që po ndodh. Dhe këto janë dy gjëra të kundërta. Andaj duhet të analizoj mirë edhe ato që ka tha me qëllimin më të mirë në emër të grupit parlamentar të LDK zotë Realisa Dreu, që të ketë bashkërendim të veprimeve, qofshin ato të komisioneve funksionale, qofshin të ato kërkesës e përgjësis dhe raportimit, dhe atëherë vim të një konkluzion të përbashket. Si kuvend I Republikës e Kosovës, ka rëshi një institucione I cilë është themeluar nga vetë kuvend jo. Falënderit shumë.